Zonja dhe zotrin, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me ish deputeten e Partisë Demokratike, zonjën Orjola Pampuri. Zonja Pampuri, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Zonja Pampuri, pak ditë më parë kishim një ngjarje tragjike, e cila trunditi mbar opinionin publik. Ishte ngjarja në zonën e kombinatit, ku nëna me vajzën humbën jetën, ndërkohë me aq informacion sa kemi, goca tjetër ndodhet në gjendje të rëndë. Si e përcollët këtë ngjarje teje tragjike? Po dhe ngjarje të tilla. E shokuar për një ngjarje të tillë, që dëgjoj një ngjarje të tillë, se me thënë të drejtën, edhe në profesionin tim kam dëgjuar shumë, edhe personalisht të gjithë kemi dëgjuar ngjarje të rënda. Por me thënë të drejtën, një ngjarje si kjo është vërtet shokuese dhe ka shokuar mbar opinionin publik. Në fakt, ndjehem keq që dëgjoj raste të tilla. Ndjehem keq sepse kam punuar, e para sepse profesioni është psikologe, dhe e dyta sepse profili im shëndeti mendor ka qenë prioritar dhe kam punuar me shëndetin mendor si psikologe klinike në shëndetin mendor. Dhe kemi ngritur zërin shpesh që në rastin e parë që ne shikojmë një problematik tek një fëmijë, tek një afërm, që shikojmë një problem të tipit një fëmijë apo një afërm i cili mbyllet në vetvete, i cili nuk flet, i cili nuk fillon bëhet jo social. Ne duhet ngrem zërin, duhet bëhemi më, si thua, më investigativ në raste të tilla dhe të shikojmë dhe t'i referojmë. Por nga momenti që sistemi i referencës për këto raste ka çeduar disi dhe e kam ngritur zërin dhe kur kam qenë në komision parlamentar kur është diskutuar për shëndetin mendor, edhe kur kam punuar, kur jam impenjuar në shëndetin mendor, përsëri këto janë dy pika për cilat çedojmë dhe për cilat nëse vigjilenca do të ishte disi më e madhe, unë besoj që nuk do të kishim arritur në një fund kaq tragjik dhe të tmerrshëm. Një gjë që ne e lam jashtë vëmendjes zakonisht apo që mbeti jashtë vëmendjes është edhe gjendja ekonomike. Nga të dhënat e banorëve u kuptua që ishte një gjendje e rënduar ekonomike e familjarëve. Në gjykimin tuaj dhe aq sa e shihnin profesionin tuaj, sa ndikon në shëndetin mendor një gjendje e rënduar ekonomike? Përpara se të jap përgjigje kësaj çështje shumë e rëndësishme, por dua t'i referohem asaj. Referimi është shumë i rëndësishëm. Sistemi i referimit është shumë i rëndësishëm. Për sa i përket gjendjes ekonomike, unë dua të theksoj është një fakt i rëndësishëm. Shpeshherë neve udhëhiqemi nga parimet dhe ai është dhe zakonisht kemi egon dhe superegon, që janë parimi i realitetit dhe parimi i moralit. Këto ne i zhvillojmë kohë pas kohe, fazë pas faze të zhvillimit. Dhe në momentin që këto parime ecin, zhvillohen gradualisht dhe të shëndetshëm, sigurisht ne arrim të kontrollojmë përgjegjshmërinë, perceptimin dhe ndërgjegjen tonë. Në momentin që këto cënohen, atëherë ndërgjegja jonë cënohet, ndërgjegja jonë coptohet dhe ne arrim të humbasim besimin te realia, te bota reale dhe fillojmë të besojmë botë irreale dhe imagjinare. E njëjta gjë që besoj ka ndodhur dhe tek zonjët, duke humbur besimin për shkak të varfërisë, problemeve të tjera ekonomike, të cilat sigurisht lidhen dhe nxisin problemet sociale, besoj që kanë humbur lidhjen dhe kontaktet me realitetin, duke qenë të cënuara, duke patur të cënuar si pasojë e tyre ndërgjegjen, ndërgjegja është coptuar dhe duke humbur kontaktin me realitetin, kanë filluar të besojnë një botë irreale. Përtej së cilës filluan të besonin verbrisht, e cila i çoi drejt një fundi kaq tragjik. E kuptoj. Po të kthehemi, do të shkonim në një situatë tjetër, situata me COVID-19. Ka një shtim të rasteve të qytetarëve të identifikuar COVID pozitiv, por në krahun tjetër kemi edhe një mos respektim të rregullave. Si e shihni se çfarë është duke ndodhur me COVID-19? Në fakt, përsa i përket COVID-19, unë kam reaguar ditë më parë, kam reaguar që në fillim pandemisë, madje ndonjëherë edhe duke shkelur pak etikën, duke dalë jashtë dhe karakteri tim, duke ngritur zërin për një gjë shumë të rëndësishme. Kam ngritur zërin para 2-3 muajsh, kur kam qenë në studio me dy specialistë të shëndetësisë, përsa i përket masave që duhet ishin marrë për sistemin shëndetësor, për mjekët. Dhe jo për kota ngritar zërin, sepse duke ndjekur vjueshmërinë në Itali, duke ndjekur faktet në Itali, të cilat prej të cilave u bë shkas pikërisht sistemi shëndetësor, ai i cili mos menaxhimi i mirë në sistemin shëndetësor, i cili çoi në ato vjueshmërinë në Itali, sigurisht që ishte një këmban alarmi edhe për Shqipërinë. Sot, ne pas 2 muaj dhe 3 muajve izolim, gjendemi përballë një situate të them të vështirë dhe përballë një situate me numra më të lartë të personave të prekur nga Covid dhe përballë një situate ku të them të keq menaxhuar sepse që në herën e parë unë kam theksuar në studio dhe kam thënë që duhet patjetër të merren masa për të mbrojtur sistemin shëndetësor, në tërësi, jo vetëm spitalet Covid. Të merren masa për të mbrojtur mjekët, jo vetëm ata të cilët ishin vit parë, po të gjitha, si parsorin, si sekondarin dhe terciarin pra që sotëm. Të merren masa që spitali Covid të mos jetë brenda të njëjtit ambient ku është qendra më e madhe spitalore që sotoja, po të jetë një ambient të veçuar. Të merren masa që të bëhen sa më shumë teste, të alokohen fonde që testet të shkojnë, të blien sa më shumë kite që të bëhen teste, sepse bërja e testeve, izolon vatrat, bërja e testeve, nxit gjurmimin, bën izolimin e vatrave, trajtimin e rasteve dhe nuk lejon për hapjen. Kjo nuk ndodhi, masat nuk u morën për mbrojtjen e stafeve shëndetësore. Dhe sot jemi përballë një situate të tillë në të cilat mjekët në QSOT janë të rrezikuar dhe të prekur në një numër tepër të lartë. Dhe rasti i mjekut, i cili qoftë i fundit, por ishte i rëndë, ishte vërtet një këmban alarmi dhe ajo të cilën ne kemi paralajmëruar para 3 muajsh. Atëherë, kur të gjithë tonin duam qetësi, vërtet të gjithë donim të qetësoheshim sepse ishim përballë fakteve të panjohura, por ndërkohë duhet ngritur zëri përballë një fakti të tillë. Të mbrohesh, të kërkosh teste dhe të kërkosh masa mbrojtëse është prioritare. Është prioritare sepse të gjitha këto çojnë drejt faktit që jemi sot, drejt një numri të lartë të prekurve. Nëse do të bëheshin më shumë teste dhe nëse do të bëheshin më shumë gjurmime, unë jam e sigurt që do të kishte më shumë, dhe do të shpëtonim ekonominë, sepse sot nuk flitet vetëm për pandeminë, nuk flitet vetëm për shëndetësinë, por ajo shkon paralelisht edhe me krizën e fortë ekonomike të cilën ajo sjell. Ministria e Shëndetësisë dhe ministria vet ka reaguar dhe ka thënë do të merren masa për qytetarët. Në fakt, është ajo vet, Ministria e Shëndetësisë, Qeveria, Edirama, Ugerta Manastirliu, të cilët duhet të marrin masa emergjente fillimisht për stafin shëndetësor. Dhe më pas, qytetarët din mirë të mbajnë distancimin social, sepse duke u menaxhuar situata në vijshmëri, detyrimisht shkon dhe këtu, distancimi social, distancimi fizik e të tjera me radhë. Por kur ata nuk janë në gjendje të menaxhojnë situatën në QSOT, pastaj vijshmëria është disi e çoroditur dhe shkon në kaos siç ka shkuar edhe sot. A gjykoni, zonja Pampuri, se mund të shkojmë drejt një mbylljeje të dytë? Shiko, unë nuk mund ta them që mund të shkojmë drejt një mbyllje dhe nuk dua ta them që mund të shkojmë drejt një mbyllje të dytë, sepse një mbyllje e dytë do ta shkatërronte ekonominë, por njëkohësisht unë dua të them që duhet urgjentisht të merren masa për të mbajtur në kontroll dhe për të menaxhuar qendrën spitalore universitare. Duhet të merret seriozisht sepse një fazë dytë, një valë dytë e Covidit, sikurse po shikojmë dhe me shifrat sot, sigurisht do të na cënonte edhe në pjesën shëndetësore, por edhe në atë ekonomike. Dhe janë të dyja, thash, paralelisht janë të rrezikshme për qytetarët dhe për shoqërinë dhe për vendin njëkohësisht. Po, në krahun tjetër, përkundrejt të gjitha fakteve që ju radhitët zonja Pampuri, ka dhe një neglizhencë nga qytetarët, po ta shohim. Pra duket sikur është venitur ajo frika që ishte në fillim. Në gjykimin tuaj, cilat janë disa prej arsyeve që qytetarët nuk kanë më frikë nga Covid-i? Ka humbur sensibilizimi, totalisht sensibilizimi për faktin që duke qenë që në fillim fare kishim specialistë të cilët dilnin në media dhe thonin nuk duhet maska. Ndërkohë që ne ngulim këmbë dhe thonim flisnim për maskat skaduara, flisnim për domosdoshmëri masash, ata thonin që nuk është thjesht një grip i thjeshtë dhe më pas pra ka një ndryshim mendimesh, dhe është ajo që ne themi. Ky këshill teknik nuk ka patur një lloj vijimësie mendimi, ka patur një lloj luhatje mendimi. Dhe duke humbur besimin në ato që thuhen sot, nuk thuhen nesër, sigurisht qytetarët kanë pësuar një lloj çoroditje në ato që vërtet po ndodh. Unë dua të them që është vërtet për të marrë seriozisht basat mbrojtëse. Distancimi fizik është i rëndësishëm, mbajtja e maskës sigurisht në vende ku ka qytetar, ku ka grumbullime është e rëndësishme, por nuk mundem kursesi të fajsoj apo të them të vë theksin tek qytetarët. Theksi vendoset tek sensibilizimi që bën ministria, tek sensibilizimi që bën qeveria, Ministria e Shëndetësisë. Nëse këto të dyja do të punonin në vijshmëri, do të kishte masa konkrete, sigurisht që edhe qytetarët do të ishin më të sensibilizuar. Në momentin që ka ndodhur hapja, pse ka ndodhur e gjithë kjo, dua të theksoj edhe një fakt të rëndësishëm. Pse ka ndodhur e gjithë kjo që ne kemi një humbje interesi për të mbrojtur, shikoj tek qytetarët, nëse ju do ta quani kështu. Sepse në kohën që ende nuk ishte mbaruar gjendja e jashtëzakonshme, ne kishim një akt të paprecedenti që ishte përballja në teatrin kombëtar. Dhe pikërisht aty ne pam që vetë qeveria nuk mori asnjë masë për të mbrojtur qytetarët e saj, duke i tërhequr zvarr dhe duke mos pretenduar që t'i mbronte ata. Dhe sigurisht edhe inaugurimi i parkut të rinia tregoi që nuk kishte që qeveria nga njëra anë thotë mbani maska, nga njëra anë thotë keni kujdes dhe nga ana tjetër mbledh njerëz te parku rinia apo bën përballje të tilla siç trajtoi qytetarët tek teatri. Pra kemi një mos konkordancë të reagimeve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të qeverisë. Unë them testime, masa mbrojtëse dhe jo vetëm maska, por veshje siç duhet jenë, jo vetëm për mjekët e spitalit Covid, por për të gjithë mjekët dhe sensibilizim i qytetarëve dhe popullatës që të kenë kujdes dhe të marrin masa për distancimin fizik dhe sigurisht aty ku ka grumbullime, pse jo të mbahen dhe maska. Faktet po tregojnë që numri i personave që po preken është në rritje me kaq testime sa që bëhen. Nëse do të bëhesh më shumë, jam e bindur që do të kishte më shumë. Nëse mbrohemi dhe nëse qeveria ka vëmendjen atje ku duhet dhe jo te koncesionet dhe PPP-t, jam e sigurt që do të bëhet. Por kjo qeveri me sa duket e humbi dhe këtë betejë siç humbi dhe betejën me tërmetin. E kuptoj. Zonja Pampuri, ishte kënaqësi që të kisha në studion e Ora News-it. Ju falenderit edhe një herë që e gjetët kohën. Edhe për mua është shumë kënaqësi dhe një të diel të mbar për ai sa ka mbetur mbasditja. Ju falemderit, ju përshëndes.